apo ti han nana koret hala. Po jam xheloz. Nuk un po punon me një punë tjetër, na kur dëshëm e shoj apo ishim djalë i mirë jete. Ah. Pedi, pedi që vazhdon, pedi që vazhdon. Djalë i mirë jete, po ose ajo një mënyrë për shembull, nëse sun ja shon, edhe veç apo E legjitime. Ose do një mund të tjetër, si kur djaj që shtinjën e kesh, lavdi kreve ju kost. A lavdi kreve, si ajdje bash. Ma ndirët një rejt, përshëndesin. Qarë, shambo të kërë shumë. Ajde tushman, lavdi. Oshëm gjelozë. Oshëm gjelozë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Ajde, qysh mundesh më ofendu dikën, po pa e shoh. Mundesh me thonë, dy lidhe me kryziki. Ja, po ti për shohen. Jo, po jo së për shohen. Sështë e shohetme. Sështë e shohetme. Ofendim është, po e shohetme, jo. Po, ofendim është, ose mundesh me thonë mëra, edha e din. Po, ama jo, definitivisht është ofendim, dy lidhe me kryzi paske, po e shohetme nuk është. E shohetme, nuk është që denon për shambull KPM-ja që i ke thonë dikujna dy lidhe me kryziki. Po, të s'është të shohet me. Bravo Edi, i kera pikës. Bravo Edi, mirë i kera pikës. Halal, halal, halal. Shimi nimi. Se veqem shi i lëtërin. Bravo, bravo. Bravo, shimë zë që. O, e zbuloj ujnë e vokt, konjusha. Hajde, hajde. Ja, s'me me t'kallë. A, oke, fajnë dhe, konjusha. Ajde, përshëndetje. Ajde. Përshëndetje. Qysh më nëshme ofendu dikon pa e shoh? Po, dy janë. Salo, pa është në teren, kila mishit është hala shtrejt. Okej. Okay. Edhe dyta, nuk o smuja veç rat. E që kjo nuk o smuja veç rat, kjo është klasike. Kjo është bile qaqë shumë përdorët, sa që hin në rang me disa fore tjera. Bravo, edhe këto e në legjitime, nuk e keshajt, po... Edhe në ofendu e ofendar. Jo, po shumë, po kila mishit hala shtrejt. Aaa, vëzhe? A vëzhe njëri me që. Ska, ja ke qëllu, bravo t'kof, t'fajnë bire shumë. Të shëndesim. Kemi edhe prej këtyne që na shkrujnë në YouTube, për shemull snajperi thot, apo ti hanë nana koret hala. Edhe kjo, bravo, bravo. Urimi thot, është edhe kjo edin ti. Që e përmendi edhe dikush prej dëgjuesve tonë. Kingu. Hajde shkojmë me telefonatë. Ska lidhje, shkojmë me tjetrën. Po, tjetra, vjen tjetra, vjen tjetra, vjen tjetra, vjen tjetra. Ku jo politikanë sot Rokmani? Me mua? Jo, jo, për me ofendu dikën pasha. Ha, ku je, Adrino? Që qështu i hupe dje 50 euro. Po, sa shë lanë, që apë dhe njëri. Alo. Koncentramo. Alo. Ka e tjepe, djosh. Ah, kjo është me ofendu, po pa e shajt. I ka i tjeve të? Bravo. Bravo, ban. Dhe e qekim. Përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje. Ej, talan. Ciao, ciao. E pësë unë të shkot, nuk e di. Por, vështë për më shilin dherën, kështë pa... A, vështë tap, tap. Mos me pas hunën hanbari. Mensuri. Me të bëgë bakë ti. Aaaa. Hajte shpejtë dhe një telefonatë se shkumë për këtë pjesë. Qaj kemi edhe dy pytje. Jo, njona është lo, njona është pytje. Në shta... Alo, alo. Alo. Për shëndetje. Për shëndetje, hajte qysho ofendon dikën, për pa e sho. Jo, vesh në sejtë të bisedu me pytë një ato, në e sena. Urna? Në sejtë të bisedu me të, sot vesh me pytë psa, se diqka? Ooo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 
sa mi duar të vitje. Po shkputemi, e mirë, po shkputemi për këtë pjesë. Mirë, po kthehemi në pjesën e dytë. Kthehemi në pjesën e dytë me një...